Presidentit të Afrikës Jugut, jip të doreqen. E jip të doreqen sepse prokuroria e ati shteti, i cili ka dal nga diktatura e apartheidit në vitin 91, njësoj si ne nga diktatura e komunizmit, që trashgon ju si parti socialiste, ka dal në të njëtën kome ne. Por, kryetarja kuvëndit e parlamentit atje dha doreqen sepse prokuroria ka filluar një hetim për korupcion për të, kur ajo ishte ministre e mbrojtjes. Sepse ka ofruar, ka kërkuar para për kontratat e kontraktorve. E imaginoni sa ka kërkuar ajo për, dhe për këtë gjajo, po jep doreqen në tim. E jap doreqen jo se pranoj që jam fajtore, thot. Por është një çështje shumë e rëndë dhe unë nuk mund vazhdoj të ushtroj funksionin tim. Praktikisht duhet jetë numri 2 i shtetit. E jap doreqen sepse ndjej që nuk duhet vazhdoj më tutje. Ajo që kjo kishë kërkuar, pra akuzohet për vetëm 120.000 dolar. Ka që kishë kërkuar. Tani, aji 500.000 euro që i ke tubi asaj pastruses, e bën turprohet këtë shifrën për 120.000. Po imaginoni çfar turpi është krahasimi kësaj me milionat e eurove që po dalin për ditë në çdo aferë korruptive në këtë vend. E të gjitha kanë një burim në kokë, Edi Ram. Pra ka dalë në 91-shin kanë dalë nga diktatura ata, njësoj si ne. Po kanë ecur hapa tjerë. Korrupsioni me cilën ju, pra sistemi korruptiv që keni vendosur, që nuk është histori korrupsion, shumë më tepër, është mënyrë korruptive qeverisje, e bën të turprohet dhe të skuqet korrupsioni në atë koncept që kemi në kod penal. Në? Dy persona që në të fshehet, një zyrtar, një privat, përpiqen të bëjnë një marrëveshje, jo, ju e bëni haptazi, haptazi. Me ligje, me kontrata koncensionare, me PPP, me çdo formë grabitje të paras publike dhe të pronës publike. Prandaj dhe nuk ka më kuptim ato dispozitat atje. Sepse këtu bëhet fjalë për të ndryshuar mënyrën e qeverisjes që ka instaluar Edi Rama dhe që ju e mbështesni për ditë duke vënë, duke ngritur dorën për të votuar si noter të këtij korrupsioni. Para publike, pra Ramës ju është mbushur, i është mbushur mendja dhe ju bashkë me të, se kjo para e publike është para e shtetit. Jo, nuk është kështu. Thatcher e ka fare të qartë konceptin. Dhe thot, nuk ekziston para e publike, është para e taksa paguzve. Shteti nuk ka burime tjera, janë xhepat e qytetarve. Dhe kur këto para meren për të trajtuar në këtë formë, 400 milion dolar për 3 vjetë, ja marim shqiptarve nga porti Durrësit, se Arabi duhet marri portin e ekzistus të Durrësit. Edi Rama doli para pak ditësh dhe foli për portin e ri dhe nxori dhe një video për portin të rinë Durrës. A di çfarë dha aty? Një skandal gjigant. Po mbushet deti dhe po kthehet në truall për të ndërtuar, mbasi ka kaluar ligji, mbasi janë dhënë lejet, po kthehet deti në truall për të ndërtuar privati. Është skandal. Për këtë shkon burr kushdo. A e dini juve zotrinj që ajo pasuri atje, që ende nuk ka një formë ligjore, nuk ka një regjistrim në hipotek për të në kjo prona, ka kaq metra, i takon shtetit, do të japi filanit, po ndërtojnë sot, mbi det. Sepse koncepti që keni ju, dhe që ka ky ligji, mënyra se ju përdorni koncensionet dhe PPP-t, partneritetin publik-privat, është një koncept që nuk ka lidhje me paktin iluzionin tonë për demokracinë, ku interesin publik e mbron pluraliteti, vota e zgjedhësve, vota 120 deputetëve, ndarja e pushteteve, gjykata, prokuroria, parlament, se cilin vete, se cili shtyn dorën e tjetrit në mënyrë që një e vetën mos grabisi të gjithën. Po ju e keni zhdukur krejt këtë. Konceptet që ju keni sjell në përmjet, ju keni arë shumë qartë, që ditën e parë erdhët me ide fare të qartë në lidhje me koncensionet dhe me PPP-t. Me partneritetin publik-privat. Të gjitha pronat e shqiptarve, edhe të privatve, të cilët ju nuk ja ktheni, ose ja rëmbeni, ose i transformoni për pastaj për t'i dhënë dikujt tjetër, ju i jepni në përmjet PPP-ve.
nëpërmjet koncensioneve ose kontratave që i ngjajnë, pra praktikisht juve po zhdukni kufirin ndarës midis publikes dhe privates. Publikja ne këtu përgjigjemi dhe qeveria bashkë me ne dhe të gjithë zyrtarët e tjerë, përveç asaj që përgjigjemi përballë kodit penal, ne përgjigjemi me votë. Po pse duhet votohet ky parlament dhe një qeveri?